emisionin për këtë të diel, po e filloj me organizata që pëndimojnë gratë me grande, trajnime dhe këshilla për fillimin e një agrobiznesi. E një ndërto është dhe organizata Ecocos Woman. Ecocos Woman është organizata themeluar në vitin 2019 dhe i ka tri fushve punëtëri të veta. Bujqësin, gratë në bujqësi, ambienti si dhe barazia gjinore. Kjo organizat është themeluar nga 6 shoqe dhe mund të them që kemi përvojë të ndryshme në organizata të ndryshme dhe të gjitha këto përvoja i kemi bartë në organizatën tonë. Në fillim kemi pasur mjaft vështirësi pasi që edhe filloi pandemia, mirë po, me mbështetjen e rjetit të grave të Kosovës, kemi filluar me projektin e parë ku edhe hapat tonë të parë kanë qenë në atë projekt ku si tem ka pas ngrikje në vetëdijes së grave për pronën e përbashkët. Mandej, faktikisht kemi pas, deri më tani, kemi realizuar 20 projekte, ku si pikësynimi ini ka qenë vetëdijësimi i grave rurale në bujqësi. Jemi duke punuar edhe me rjetin e grave të Kosovës në dy projekte të ndryshme. Jemi marrë me projekte të ndryshme. Një ndërshtytësit kryesor të organizatës sonë deri me tani ka qenë Karitasi Zvicran, i mbështetur nga ATA, ku në përmjet tymve kemi regjistruar 12 gra, 12 agrobiznise, kemi mbajtur trajnime për ngrikje në vetëdijes së grave, për pronën e përbashkët. Pastaj kemi pasur projekte me Reloadin, projekt nga UNDP-a, ku kemi shpënda për 7 persona bim mjaldhënse, e sidomos jemi përqendru ma tepër të gratë në komunën e Podujevës, që do të thot 5 gra kanë marrë bim mjaldhënse dhe 2 bura. Pastaj me projektin Convoy of Hope, projekt nga qeveria Gjermane, kemi shpërnda 11 sera në komunën e Podujevës, edhe ato grave të viseve rurale vetëm për t'i fuqizuar dhe panvarsuar ato gra, edhe pse ato mirën me bujqësi, mirë po tani i kanë kushtet më të mira, i kanë serat e veta ku mund të prodhojnë gjatë gjithë vitit. Pastaj kemi, për momentin, kemi dy projekte nga UNDP-a, ku i mbajmë trajnime për vetëdijësimin e mbrojtjes së ambientit, do me thonë ndryshimet klimatike, ekonominë qarkore, kurse projekti i fundit i UNDP-s është projekt në të cilën do t'jepen grante, njëjtë për grantet për mbrojtjen e ambientit, do të thotë do të jenë aparatura pajise bujqësore për mbrojtjen e ambientit, e sidomos të ngritet vetëdia e njerëzve që mirën me bujqësi, sidomos grave, që truajnë ambientin sa më shumë është e mundur. Ne si organizat jena në proceses hiper duke e formu shoqatën e grave, cilat mirën në bujqësi, do t'jen antare të Ecocos Woman, ku deri me tani kemi një numër të konsideruashëm. Me anë të kësaj shoqate, gratë do t'kenë mundësi të informohen lidhur me gjitha projektet. Me anë të kësaj shoqate, ne do t'ju japim mundësi grave që t'marin informatën, e qka është shumë e rëndësi, sepse në tansi, gratë në Kosovë kanë mungesë informate. Do thot, me informata të do të kjenë mundësi edhe të aplikojnë për grante, për subvencionen dhe në mbarë Kosovën. Pastaj, ne si organizat do t'ju organizojmë edhe trajnime për shkruarjen e projekteve, do t'in asistojmë në gjdo fush ku ato edhe kanë nevoj. Pastaj, kemi informatat mjaftueshme, sepse organizata jonë vepron në gjithë Kosovën. Kemi mjaft gra edhe përvojt mjaftueshme me pasë ku janë mangësite e grave, që do të thotë me anë të shoqatës, gra do të fuqizohen.
benefitet besoja dhe shpresoj që janë të mjaftueshme. Në atë moment kur gruaja e merr informatën dhe të përkrahet, ajo automatikisht ka benefite. Ja, vazhdimisht jena në teren, si me projekte të ndryshme, mirë po edhe në baza vullnetare, shkojmë në teren dhe ju japim grave informata, trajnime të ndryshme, apo shembull konkrete kena tash, së shpeti do të vini organizat nga Shqipëria, organizat jo qeveritare me gra, fermire, cilat miren me bletari, apo prodhitari edhe, do të vinë në vizit në Kosovë. E ne do të kemi urlidhsen mes organizatës së Shqipërisë me gratë fermere këtu në Kosovë, ku do t'ju prezentojmë punën e grave tonë. Mundeni me na gjetë në faqen e Facebookut dhe Instagramit e Kokos Women. Mande e kemi formu me projektin Siret, kemi formu faqen tonë në Facebook, është grupi i grave, cila dojnë tjenë pjese këti grupi. Grupi është me logon Unë bështes grat në agrobiznes nga ne për ju, që do të thotë kush donë dhe ka vullnet, mundet mu kyqë në atë grup edhe mi marë gjitha informatat lidhur me Eco Kosovën, me projekte, si dhe me të gjitha iniciativet një qipoj. Shkoni, të i pap nevojët e tregu tonë apo të Kosovës, ne do të bazohemi në këto tri fushve primtari, se ka pun të mjaftushme, ku shumë gra mundën me regjistru edhe shumë bizneset cilat jënë pa formalizume, apo jo formalizume. Që do të thotë, me ko do të rritemi edhe ne, se kur në vinë gratë, në shoqatën tonë, atë rëmbesoni që do t'jemi shumë dore fort për këto gramë. Të dalë nga dalë që kuzdoqë dhe pas pjesës së parë të emisionit fare, i erdhi radha dhe storisë së agrofrenturës apo storisë së suksesit. Si që dim, tashmë një pjesë shumë e rëndësishme e bujësirës është edhe pjesa e përpunimit apo faza e dytë në ndryshe që është njëhet pas vjeljes. Këtu jemi për t'ju promovu ndoshta një produkt i cili për herë të parë është duke u futur në tregun e Kosovës edhe për herë të parë po prodhohet. Për ma te, për kome nga të regu Blodina për këtë produkt, i cili fillimisht fillon me patëgjonat e zi, edhe na shvizojmë rasin që fillimisht në këtë hyrje edhe me falendru Blodina që na ka pranu sot këto me ardhë, me zhvillu këtë intervjis edhe një kosisht me njëftu publikun për produktin ma të ri në Kosovë që pohen me produktet bujësore të Kosovës. Faleminderit për juve, për ftesën. Atëra si që ceke edhe jo, është produkt që për herë të parë është në tregun e Kosovës, është produkt komplet natural. Përbëhet nga patligjani i zi, speca kuqe, hudra dhe vaji i ullirit. Këtu janë përbërësit kryesor që i ka si produkt. Është produkt që ka një kozgjatje kogjatë nëse e mban frigoriferë dhe ftët. Edhe është, përveç që është bio, është edhe i shneqëm. Tashmë se mund ju të tregu me procedurë të parë, se që është fillojmë. Ka dhe një emër shumë karakteristik, që dhe është ta unë po e shvizoj me marrë njënën prej kavanozave që i kemi këtu mbrapa, edhe produkti quhet si melanzana. Ka edhe, sepse produkte nga tregove në braba kamerave që ka prejardhe prej Italisë. Ka po këtë emër edhe në Itali? Po, patëllxhani i zi italisht është melanzan, edhe ne thjesht kemi vazhdu edhe kemi qujtë edhe produktin tonë si melanzan. Okej. Okay. I tash nga kena me fillu vu, mas parti me bo premjën e patëllxhanave të zi, po për ndryshe, normalisht për të bëhet për sasi shumë dhaja është edhe një mekanizëm shumë e sofistikum që përdoret, për nësët për hirë të publikut, kemi bëhet mjërë mekanike. Pikërsh. Unë kom e të ndimu e për shpesoj që kena mja dalë.
edhe mas parti pu du me editën për këtë recet, ka të ka ardhën ideja? Kjo si ide o kom prej mamit. Mamina e ka përgatit neve prej kërina kon shumë të vegjel edhe e ka përgatit veç për sasit të shpia me hunger. Edhe mas andej gjatë karantinës një familjare ka pyt se a më ski po dunja 2-3 copa me i marë edhe mami veç ka thonë po, kam, edhe prej aty që të lind ideja që me fillu me shit ose me fillu me prodhu një sasi pak ma të madhe, se procesi për me mbaru zgjatë 48 orë. Edhe jo shumë i ca njerëzve kanë mundësimi fruqat shumë koft një produkt e mbarem tina, edhe është produkt i veçantë, edhe fillu më dhe me thonë me hapjen e kompanisë. Po fillimisht që këtë ide e keni marë që është nga tregove dhe ma heret, tash po e tregojnë kësore dhe për publikum prej një italiani, sepse është recetë italiane, po që në fakt nuk gjendet asë Shqipëria, asë në Kosovë. Për e të parë po e në tregun tonë. Pikrësht, është e kemi një familjar me lidhje italiane, ku mami ka marë recetën prej ti, edhe me ko me ndërvite ka përvecu dhe ka perfekcionu si recetë, dhe ja ku jemi. Veç përdu me editën, nështëta për ato cilat kanë qenë komentet e parat njerëzit cilat e kanë shiu këtë produkt për herë të parë? Shumica prej personave herën e parë, kur është përvu produktin, nësë me thonë kështë, e kemi përvu veç në për familje. Gjyshe, teza, doj, ogje, kushërinë e sande, edhe natyresht e gjithse cilat për e tyne ju ka pëlqy, përshkak se jemi rrit duke e përdor patigjojnë e zi si ushim të tryezës tonë. Po, ka pot shumë prej njerëzve cilat edhe kanë guru në testimin e produktit ose për me provu për herë të parë, për shkak se jo patigjoni zi edhe nuk përdoret shumë në tryezat e kosovarëve. Dhe po mas andena, mas e që është provu produkti, njërit i ka pëlqy ma shumë se tjetrit. Me thonë, zë gjithë se cili dohet i knaqë me shijen e produkti, se është një shije ko gjave veçantë, dhe hala nuk kemi marrë ndonjë kritikë që me thonë jo nuk më ka pëlqy ose nuk është për mua diçka. Wow. Po, ndoshta është problem me u gjetë në landa e parë, prej nga e merë dhe keni kooperantë, cilët ja u sjellin produktet bujqësore këto? Fatbarësisht, jemi lidhë një fermer nga Rahoveci, ku a i vetë e kultivan patilxanin e zi dhe produktet e tjera si specën dhe hudrën, dhe bashkëpunoj me të që gjdo javë, se gjdo dy javë, i marrim landën e parë që na nevojitet për me mbaru produktin. Po këtu po e shofim që kena një ambjent të thujse familjar, po. Është një guzhinë e vogël që ju po e parrini ndoshta prafërsisht tash me qenë se sasia është ma e vogël, po arrini me ja dalë. Po ndoshta keni apliku për ndonjë grant ose subvencion prej Ministrisë të Bujqësisë rreth thonë se grantëve për një ambjent ndoshta tamam një punëtori si që duhet kësaj lamie. Grantin e parë, ne veç kemi apliku me një grant ku me shraste dhe kemi fetu grantin, ka qenë prej organizatës HELP, ku për mes ti kemi arrit me i ble pajisjet pak ma ekskluzive që në nevojitën për punë, dhe me thonë prerset ose mikserin ose frigoriferin që kanë qenë qmim kogja matë matë. Me përpi Ministrisë Bujqësisë nuk është që kemi apliku me mentalisht për grant, se kërkesa akuma nuk është edhe aqa që madhe, që me patë nevoj me patë një ambient shumë matë matë për përgaditje të ushqimit. Sa ka qenë ndoshta sasia ma e madhe këtë vit që keni arrit me përpunua dhe me shit? Po, tamam, biznesi funksionon tash 8 muaj, me thonë. Është një start-up i ri? Është start-up, pavarësisht që kemi fillu dhe me thonë prej që atërë në pandemi, mërë po është regjistru si biznes tek para 8 muajve. Si produkt i ri, natyresht që ngurojnë që është një ajon me bo eksperimentu ose me provu di shka trejnë. Jemi pak. Jemi mësu me sende që thjesht jemi rritë me to dhe tashtë jemi tutemi pak me ndryshu njërën e të ushimet. Po ma e madhja, më me thonë që ka qenë diri në 40 tigla kësë për 5 voglave që mi kanë kërku. Po ndështë ashtë e fështirë me u gjetën tregu në Kosovë për produktet e reja cilat fillojnë start-up. Ndështë a kjo me vlejtën për krejt ato, më thonë, vajzën mëshatarët e tona, cilat dojnë nga njës një start-up biznes, është të fështirë më gjithë tregu, më zgjiru, network-u? Pak po. Cilat pak si shumë, pak si kjo të kësha me thonë. Keni provu ndështë a me ofru këtë produkt edhe gjithë marketeve në Kosovë? Në markete momentalisht edhe unë vetë nuk pranoj me qunën për markete, shkaku se hala nuk e din sakë se shka është produkti, edhe nëse produkti nuk e marrë kujdesin e nevojshëm që i nevojitet,
prishet edhe nuk kemi mundësi klientelën pikrisht për me vazhdu në përmarkete, mirë po është po shumë zor. Kemi na kom pjesë veç e dy panajireve, një panajire kena mbajt në Peje dhe një panajire kemi mbajt në Prishtinë. Fatbarësisht për panajire ka qenë pak fakti që jam njoftu me njerëz, kam bisedu me njerëz, kam tregu njerëzve edhe ka pas njerëz që edhe me gjithë shef më kanë ndihmuar ose më kanë thirr apo stafat mu që o ka mbohet, hajde se ja vlim për ty. Po ka shumë organizata cilat po ofrojnë trajnime për biznese start-up. Është me Civitën jam duke ndjek një trajnim, pikrisht për biznese start-up, që të ndihmojnë me u lidh me biznese tjera ose me fol me pronarët bizneseve të mëdha si Golden Eagle ose Leo Stepi është njëri në Gjilan që për prodhej këtë dhe hapa, si kapsula të hithit, që mu njoftu me ta dhe me pasit qysh mundemi me hynë treg. Normalisht. Po du me ditën ashtu prej momentit kur t'ka ardhe ideja e parë që po duen me zgjeru edhe me shëndru në biznes, rëqetën e cila dhe redikur, moj me thonë që me këto produkte bujësore ka qenë thuj se si një sekret familjar. Kush ka qenë shtysit edhe ndimusit ma të mëdhejtut për me fillu ti këtë biznes edhe që ndështë me të shkuja ideja që në tarmen edhe me uzgjeru edhe me pas të tamam punëtorit jujen? Mami. Është definitivisht mami, shkaku i punës edhe i punëve të njëjta që i kam bërë si mami, si babi tash në 25 vjet. Erdhëm në një pikë që u lodhën nga përditshmëria dhe nga monotonia dhe vendosën me provu veten edhe me sfidu veten, me bërë diçka tjetër që edhe me pushu pak prej lodhjes të punës edhe me paktën me përfitu edhe diçka prej saj. Edhe mami është kona ajo që më shumë ti ka ngul kombe dhe që hala vazhdon me ngul kombe kanë herë edhe kur dëshpërohemi ndonjë opinive që së është që ta është i koha me undal, ka ko edhe të nështin të kohën për pare. Po, nështë ato organizatas ose shëqata cilat mas shumë të kanë dymu për me u shëndru në një biznes, me thonë ashtu tamam dvogel, cilat kanë qenë ato që të kanë shty? Po, më mentalisht në vetëm pjesë e dy organizatave ku njëmë të marrë me to është Pepeko dhe Civitën. Me Pepeko në është hera e parë që jëmë taku para dy jave, që me thonë, edhe trajnimi u konë me se i vëlletëshëm edhe në ka njoftu ko gjasi shumë për shumë sende që asë nuk i kuptojshat që qka jënë asë nuk disha me i lidhë. Suze Pepeko është shëqat pikreshte për punuze të produkteve i bësore. Po të Civita kam gjetë ngrohtësi edhe prej kolegëve tjerë që i kemi patë në trajnim, se cili prej ty një është me biznes, dikush me biznes që 10 vjetë, dikush që 5 vjetë, dikush që sejone që 6 mujë, edhe se cili prej ty një nuk ka pritu me të shty për para ose me tjep ngrohtësi që ja vlenë, vishë mësu dërëzë, është zërë, për mu ndërshë krejtë ato. Po nga Karitasi Zisran, ke pas dështam pështetje si start-up i ri? Me Karitasin Zisran një ataku në Prishtinë, panajer, kur kam qenë. Edhe shkaku që jam konë me tesha populore, unë e veshme, kom pa të shprej shumë organizatave ndryshme, ma ideja dhe për Ministrisë Bujtësisë, kanë ardhë, kanë bisedu me mu, edhe Karitasi Zvicranje në ardhë dhe kanë po ambientin e vendin ku punoj me krejta to, dhe kanë deshme na i ofru 2-3 mundësi për grante, po që në atë kohë edhe tashti nuk është diçka që ne kemi shumë nevoj për to. Për më kësi ta mam kështu tek puna cilën po e bojmë, shumicën prej pa dhe gjonave, jëm prej edhe maherët, po du me ditën tash edhe që është interesantja për krejtë zonja që kam na për cilë edhe ndështë ta me kona ato konsumatorët e arshme. Që ka dollë me produktin, në basi që të pritën perimet? Në basi prejës e perimeve, natyresht ka vanuzat vetë se janë lja një herë edhe janë vendosë në nëzëtësit në ojlë. Mas në dejna vazhdoj me procedurën e cila është sekreti i gatimet nëse mu i me qujtë ashtu, është një procedurë e cila i marrë gati 3-4 orë gjatë përgatitjes saj. Në basë asaj procedure, lojmë patligjanat të zi me utha, me uterë, me i marë vitaminat edhe shijen e tina. Dhe tek të nesërmën, fillojmë me palimin e produktit, ose me renditjen e patligjanave të zi në tegull të vogull, ku tegla, edhe pse është e vogull, mërënda asaj jënë diri 70 patligjanat zi, 70 copat patligjanave të zi. Unë me këtë tegull, në cilin do panajer që jëmë dollë, ose në cilin do trajnim që jëmë shku, i kom u shqy me thonë, deri 25 persona, me ka 3 copa patligjona të zinë për pjata. Edhe, komendet të tërë ka qënë? Njoni t'ja ka gujtë ma shumë se tjetërit. Se është shi e re, është shi e unike, është diçka që thjesht nuk kemi mësu. Edhe ne si fëmijë kur jena kohë nuk është që u konë ma para pëlqyrja për neve, po ma zdo kohë jena mësu edhe kur nuk e ka përgadit, jena mësu me mungesën e tine, like, ma pëse si në të na e bo halja, nuk do me na e bo këtë vjetë me lenzanën. Unë po kam dëshirë me i hapë
edhe okay. përdu me shiju disa prej kavanozave cilat veç jenë bush edhe jenë pregadit ma here, sepse jo vazhdimisht dhe me tha përpunoni edhe shqitni që ndoshta muzit publikut me përgu ta ma mshije nësaj, okay. reale. Okay. Ta, nëse kësha mujt, ne e përgadisim edhe një krem tjetër, që nuk e përgadisim e sasi ashtë madhe sa përgadisim melenzonën, mirë po, kur të lymë bukën me atë krem edhe me melenzon, shia është diçka fenomenale. Kështu që nëse kësha mujt, jo kësha bukën që ta po, që dhe masë jo më krejt produktet shpis, homemade, peqiljen e qëto. Kur gjusë është ira, që tash ku të shiesh. Okej. A do në vazhdu? Tash me vendos pak prej? Vendos e lyje me krem edhe mas në dejna në vazhdo e qesë me lenzane. Doj pja qes. Okay. Ta vështi që më shumë po, jom kejt cupat e patligjonave, që është të shikin apri, në basi që është tho. Deri te kameramanat, vetëse aroma është fantastike. Okay. Du me e shiju e para, po dhe po du me e nda. Dere, qështë kishë? A dhe në bënë e së në veç që t'ja dha copën tjetër në di? Jo, po du me shiju ta malë. Më thonë edhe ndihet aroma e vajt, ullinit, e hudrës. Pikrisht. Ta mami një produkt bio, më thonë. Edhe, gjatë kohës kërë më përshjaj, se pas ka një shije vërtit shumë fantastike dhe një aromë shumë mirë, për krejt ata që kanë me shiju për herë të parë, për këtë ata që dojnë me fillu një biznes, sidomos për moshatare tona, një biznes, sikur kjo juj, qëka ju kështë propozu? Unë kom patë edhe shumë njerës që më kanë thonë lekta pat ligjona me rume diçka që jënë të e botën. Dhe kom patë njerës që nashta edhe të kam përqesh, kur jetu mundu. Këtë qëka mëj me thonë është që mës me hek dorë, nëse e din që mundet me funksionu, nëse e din që është frisi, nëse e ndjenë, me shpirt, se shkafit i tu i shku për mbas, vish më se këdur. Nuk është fjallë të njerëzve, prënari i Golden Eagle më tha, njerëz që ta ka një nati se nuk jenë ku jeti, ta të thojnë dërzëhu. Që njerëz ju thëmë edhe une, njerëz që e ka një nati ku jeti, të thojnë dërzëhu, edhe vish që ajo është. Edhe mbi gjithë, thonë, thonë që të morë, mundoneni me zgjeru networking, mundoneni me u bashku me krejt organizatat, me krejt shoqatat, të cilat ndoshta t'i gjenë udhë të matë leta, që ti me u mundu vetë vjen shumë afshtirë me i gjithë, për me arë të një treg ma i sigur për krejt ata përpunuesit e arshën të produkteve ujësore, mu si kur këj produkti juj, për ndryshë është produkti fantastik, për me veç më i një rusë shumë sukses në tregun e arshën.
E kështu në bashkë me Blondinën, kisha dasht me e përmbyllë është abisejten për ditën e sëqme, edhe për këtë të djelë edhe për t'juruar mirë së ardhe në emisionin tjetër në dhe djelën tjetër. E deri atëherë nga unë da fina, mirë në veqje, mirë u ta kofshin.